Jemi rikthyer në studion e nderuar të rishikues drejt për së drejti në këtë transmetim të drejt për drejt televiziv të këtij programi të mëngjesit të ditës së sotme këtu në RTS2 në këtë transmetim të drejt për drejt pra nderuar të rishikues. Me mua në studio është i është bashkuar panelit për të folur pak për rolin e 25 vite të Youth Atlantic Treaty Association ose shoqata e traktatit të veriut të veri atlantikut për të rinjt. NATO dhe roli të rinjve. Me mua në studio është zonja Eugenia Sotiri Gjoni. Ti ka marrë të dyja mbi emrat. Faleminderit. Ju jeni presidente e sapo zgjedhur e kësaj organizate 25 vite dhe në këtë përvjetor të 25 të kësaj organizate, të këtij rrjeti i cili flet për sigurinë dhe ja ta çohet NATO-s, pra kësaj organizate të vjetër, e cila merret me sigurinë të ketë pikërisht juve si presidente. Kështu që urime për detyrën dhe funksionin. Faleminderit, Ano. Ju jeni diplomuar në Universitetin Shtetëror Tiranës me një diplomë universitare në shkenca politike, me profil në politikë dhe qeverisje, sa më pëlqejnë këto foto, pëlqejnë zakonisht shumë. Gjithashtu bazuar në një bursë ekselente nga Universiteti Evropian i Tiranës, ju jeni diplomuar me një diplomë bachelor në marrëdhënie ndërkombëtare, ju keni keni kryer gjithashtu një master shkencor në studime strategjike nga EUT dhe një master shkencor në të drejtat ndërkombëtare. Ju keni punuar në Universitetin Evropian Tiranës si asistent profesores në Departamentin e Marrëdhënieve Ndërkombëtare, Fakulteti i Shkencave Sociale të Aplikuara. Gjithashtu ju jeni pjesë e shoqatës Youth Atlantic Treaty of Albania, ose shoqatës që njihet ndryshe me shoqata e Paktit të Veri Atlantikut për Shqipërinë që nga viti 2010 dhe si studente dhe bashkëpunon ngushtë me ATSH-n. Çfarë është ATSH-ja tani? ATA është Atlantic Treaty Association, që është që prej vitit 2012. Aktualisht ju jeni presidente e shoqatës së Traktatit të Veri Atlantikut për të rinjt, që është komponenti rinor i shoqatës së të Traktatit të Atlantikut, që përfaqëson një rrjet me mbi 24 organizata apo është e pa 28 organizata dhe 24 ishin të pranishme në eventin i cili sapo bë. Atëre, zonja presidente të drejtojmë atëre, urime për detyrën, për funksionin, natyrisht një shqiptare e cila merr një pozicion të tillë nuk është as pak të thjesht, sidomos kur e arrit me forcën e votës, që është një proces krejtësisht legjitim i marrjes së një pozicioni. Mund na thuash pak lutem se shoqëtat janë bukura, po tani unë dua të di. Faleminderit, Ano, është një kënaqësi që unë jam këtu, ne njihemi shumë herët bashkë. Besoj se të gjithë e njohin Ano, kështu që edhe për mua është kënaqësi që jam këtu. Në fakt, unë jam zgjedhur presidentja ndërkombëtare e kësaj organizate apo shoqate, dhe termi im mbaron në shtator të 2022-shit, siç edhe sapo e thamë, ajo përbëhet për 28 vendeve, të cilat janë vende anëtare të NATO-s, por edhe partnere. Ne kemi antar të saj vende si Gjeorgjia, Azerbajxhani, Armenia, Izraeli, Austria, gjithashtu, dhe të gjitha këto vende, përveç atyre vendeve anëtare të NATO-s, kanë specifikat e tyre dhe kanë kapitujt e tyre kombëtar që ne i quajmë. Është në fakt është diçka shumë e madhe që një shqiptar zgjidhet për herë të parë në një pozicion leadershipi. Doja të rikujtoja që Këshilli Atlantikut të Veriut, pra traktati ATA, është krijuar në 1954-ën dhe shumë vite më vonë në 96-ën krijohet edhe seksioni i të rinjve. Po. Bravo. Aty ishë 24, si kur se e thash. Dhe seksioni është krijuar në 96-ën. Nga 54 dhe deri tani, unë jam e para shqiptare dhe një nga gratë e dyta si kryetare e saj. Kush është roli juaj në këtë funksion? Më pëlqen shumë shpesh të them që roli kryesor është promovimi dhe rritja e ndërgjegjësimit për vlera transatlantike. Çfarë janë vlera transatlantike? Është shumë interesante. Ndonjëherë duket sikur është ajo klisheja, po. Domethënë lidhin gjithmonë me një gjë të ftohtë, me luftën. Unë dua gjithmonë ta theksoj që procesi i antarësimit në NATO apo dhe në Bashkimin Evropian nuk mbaron në momentin që ne jemi bërë antar me të drejta të plota. Ai është një proces i cili është në vazhdim dhe të gjithë shoqëria
elit, jo vetëm politika, duhet të kontribuojnë në të. Dhe pikërisht promovimi i vlerave demokratike, liria, rendi ligjore, të gjitha janë ato që ne duam të promovojmë dhe të rrisim ndërgjegjësimin tek të rinj, në mënyrë që ata të fuqizohen dhe të dëgjohet zëri i tyre. Ja ta mbledh së bashku lider të rinj të sotmes dhe të së nesërmes. Ndërkohë që ajo promovon angazhimin dinamik të rinjve në bashkëpunim transatlantik. Çfarë do të thonë bashkëpunimi transatlantik? Është atëherë kapitulli tan kombëtar janë për te Atlantikut. Doja këtu të përmendja dy nga vendet anëtare, Kanadaja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Shoqata apo Këshilli Atlantik që ne e njohim Atlantic Council është ai i cili është partneri ynë dhe aty është edhe seksioni i të rinjve, pra shoqata e të rinjve. Kanadaja po ashtu, si një edhe nga vendet anëtare të NATO-s, por bëhet lidhja jo vetëm me vendet të cilat janë anëtare, por edhe ato që unë sapo e thash të partneritetit. Dhe është shumë e rëndësishme pasi secili vend ka specifikat e tyre. Dhe një nga le të themi rajone dhe më të rëndësishme është edhe rajoni i vendeve baltike, ku ne edhe aty kemi kapitur tepër të rëndësishëm dhe të fuqishëm. A një Eastern Partnership apo? Ajo nuk një si Eastern Partnership, sepse nga po. M'fal, ishte koncept i gabuar. Nuk ka problem. Okej, sepse okej. Por kam idenë që NATO ka një prezencë të shtuar në vendet baltike, apo për shkak të situatës së sigurisë. Qërë është ngrirë dhe herë është shkrirë në kufit me Rusinë, apo jo? Po, në fakt është shumë e vërtet, edhe vetë prezenca e battle grupit, apo grupit baltik. E grupit të betejës, apo readiness, të para përgatitjes, EFP, battle grupi që është edhe në Latvia, e të regon shumë qartë. Dhe në kuadër të saj, bashkëpunimi që Atlantic Treaty Association ka, apo edhe JATA ka me kolegjin baltik, edhe me disa universitete, aty të regon edhe rëndësin që ka për aliansën ton, ai rajon. Jo më tepër për vetë institucionet, po për vetë shtrirjen strategjike dhe gjeografike që ajo ka në kufi me Rusin. E dashur zonja Sotiri, rritja e debatit dhe edukimit brenda popullatës së përgjithshme, çfarë nënkupton? Kush janë sfidat kryesore me të cilat një organizatë rinore, e cila lidhet përgjithsisht me një institucion që në vetvete është, jo vetëm i ftohtë, por në vetvete është një institucion i cili mbron interesat, pra është një ombrell ushtarake e sigurisë dhe e paqes, natyrisht, se ai që ruan paqen, ai krijon elementet e sigurisë. Kjo është shumë e rëndësishme për të cekur, edhe unë do doja të kaloja pak edhe të bëja një histori shumë të shkurtër. NATO deri më tani, duke qenë se jemi edhe në prag të rishikimit të konceptit të ri strategjik, ka patur 7 koncepte strategjike, ku 4 prej tyre kanë qenë, le të themi, gjatë periudhës së luftës së ftohtë, si një nga mënyrat e vetëmbrojtjes edhe parandalimit të sulmit që vinte nga Ish-Bashkimi Sovjetik. Gjithashtu, mbas kësaj periudhe së luftës së ftohtë, vije të re që koncepti strategjik ndryshon dhe nuk është më ai koncepti strategjik i klasifikuar. Kemi një riavizim. Nëse më përpara këta 4 të parët ishin totalisht ushtarak, të ndërtuar nga ushtarakët, tashmë ka ndryshuar, ku partnerët politik janë bërë më të dukshëm. Dhe vim tashmë në rishikimin e konceptit të ri strategjik dhe ku futet edhe roli i JATA-s, është që ka nisur një tjetër dimensionim dhe një mënyrë tjetër e ndërtimit të tij, ku përfshihet jo vetëm politika apo ushtria, por edhe shoqëria civile, sektori privat dhe aktor të tjerë. Dhe këtu roli i të rinjve është tepër i rëndësishëm. Ne pam edhe vjetë samitin e të rinjve që organizua nga NATO dhe nga disa partnerë të tjerë. Dhe e rëndësishme është që të rinjë mos të shohin, apo dhe popullsia mos të shohin thjesht si një aliancë ushtarake, por dhe politike. Dhe ajo që ne duam të ngrejmë se NATO nuk është një aliancë ushtarake, por është ushtarake dhe politike. Dhe ajo që ne duam është që të nxisim debatin, ku në shoqërinë tonë të flitet edhe për këto terma, edhe për këto çështje, dhe mos të ngelet vetëm në një nivel të lartë. Është vështirë për të për të konceptuar se çfarë është mekanizmi i NATO-s dhe sa i rëndësishëm është ai
në jetën dhe ekonomitë e vendeve, jo vetëm antare, por edhe atyre që aspirojnë për të bërë antare. Po, në fakt, është pak e vështirë, sepse nuk mund të themi që nuk është, edhe për ne si organizat, në momentin që flasim me njëri tjetrin dhe diskutojmë në panelet e postatshme, është tepër e thjeshtë, por në momentin që ti del jashtë audiencës tënde, bëhet pak më e vështirë dhe aty edhe roli jon duhet të ketë një impakt më të madh. Megjithatë, ajo që ne pam tani dhe me epidemin, shumë e vërtet. Ishte një tjetër ndryshim që i dha diskutimit për çështjet e sigurisë. Pasi nuk u prek vetëm politika, por edhe të rit u prekën nga ato që ne i quajmë fake news, dhe vazhdon, disinformacioni, keq informacioni, lajmet e rreme. Në fakt, ka pasur një fushatë që përpara se të bësh share, kontrollo burimin, kontrollo lajmin, kontrollo burimin, kontrollo lajmin, dhe pastaj bëj share, pra pastaj bëj një shpërndarje. Po. Në fakt, në qendër të fushatës, fakt. Kjo ka qenë një nga fushatat kryesore që është bërë. E dashur Eugjina, kjo dezinformacioni lidhet me çështjet e sigurisë apo jo? Patjetër që lidhet. Domethënë, në çështjet që ne prekim, dezinformacioni është një nga më kryesoret. Pasi është ajo që i përcillet, informacioni është ajo që i përcillet audiencës, që edukon apo informon qytetarët, dhe për këtë arsye ka një rëndësi të veçantë. Ne kemi parë që kapitujt kombëtar, ku ne jemi të pranishëm, kanë patur disa problematika dhe sfida në këtë rast, mund përmend Maqedoninë e Veriut, Gjeorgjinë gjithashtu, vendet baltike, të cilat kanë një influencë tepër të lartë nga Rusia. Kjo pa dhe u intensifikua, u amplifikua më tepër gjatë epidemisë që ne kaluam. Dhe kjo ishte dhe veçantia më e ndryshe dhe më e madhe e gjatë kohës të pandemisë që ne kaluam. Pra, ndikimi në informacion... Në fakt, ju pashtë të fotot, po të rikëthemi fotove, këto momente, ju pashtë të fotot që ishit pjesë e disa paneleve. Për qëfar po diskutonit, në fakt, ja po të rikëthemi fotove? Një nga temat... të cilën neve e kemi edhe të përzemërt edhe investojmë shumë tek të rinjtë, është siguria. Në fakt, mund të nxjerrim pak fotot, ju lutem? Okej, faleminderit. Është siguria, roli i grave dhe pasha. Kjo është tepër e rëndësishme. Pra, këtu po diskutohet për... Këtu ishte hapja e eventit dhe të gjitha sfidat që neve na prekin. Dhe një nga sfidat e cila u diskutua ishte për gratë, sigurinë dhe pashen. Flitet shumë pak, ose më sakt edhe kur flitet thjeshtohet vetëm tek kuotat, tek barazia gjinore, por nëse bëjmë një analizë të leadershipit apo të pozicioneve të larta të grave në ushtri apo në sektor të rëndësishëm të mbrojtjes dhe sigurisë, numrat lënë shumë për të dëshiruar. Pra, edhe për Shqiprinë... Jo vetëm për Shqiprinë? Jo vetëm për Shqiprinë, por edhe në rajon, edhe në vëndet të tjera antare të NATO-s. Ka eksperienca dhe shëmbuj pozitiv, por sigurisht disa shëmbuj nuk mund të atashohen edhe nuk mund të përshtaten në të gjitha vëndet. Kështu që edhe roli ynë për të ndërgjesuar mbi këtë rol të gruas në vendimarje, por edhe në prezencën e saj shkon për kratë action planit, pra planit e aksionit që kanë nxjerrë edhe vetë NATO, edhe vendet antare në kuadër të agendës WPS, pra gratë, siguria dhe pasha të UN-it. Kush janë në panel, tu se i shikoj në panel? Në panel është zëvendës sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Mirça Gjoana, i cili sapo ka shtyrë edhe ai termin e tij edhe për një vit tjetër, dhe zonja në krah ishte asistente e zëvëndës sekretare së përgjithshme për diplomacinë publike. Për diplomacinë publike, divizionin diplomacisë publike të NATO-s, dhe zotëria është ish presidenti i ATO-s dhe themeluesi i saj. Është e përrëndësishme dhe unë të ja ta cekja këtu që roli kryesor që ka divizionin diplomacisë publike në sheshatën tonë. Është shumë e rëndësishme dhe unë do ata theksoj me shumë kënaqësi, pasi i gjithë suporti vjen nga ata. Pra, shoqata është e atashuar dhe suportin e merë nga divizionin diplomacisë publike. Ata i japin një rol të për të rëndësishme. Disa aktivitete që divizionin ka bërë në këtë sektor, pra, shumë më i hapur për shoqërinë civile ose
për aktorët të cilët promovojnë, le të themi, vlerat e sigurisë, paqes, por gjithashtu edhe rolin dhe rëndësinë që gjithë procesi ushtarak përkthehet në proces formues për vende të ndryshme. Po, në fakt ata e japin tepër rëndësi rolit të të rinjve dhe çështjeve të komunikimit apo të diplomacisë publike. Pasi duke qenë se përpiqemi mos ta shohim NATO-n vetëm në termat ushtarak, ajo shkon përtej saj. Siguria, mbrojtja na prek të gjithve, nuk është vetëm e ushtarakëve, është të gjithë qytetarëve. Dhe një nga rëndësitë që ata theksojnë është ripërtëritja, apo ajo që quhet resilience, ripërtëritja e shoqërive. Aftësia që kanë shoqëritë për të ripërtëritur dhe për të ringritur edhe mbas kohës së krizave. Pasi një nga detyrat e NATO-s, apo ato tasks që ne i quajmë, nuk është vetëm siguria kolektive, mbrojtja, por së fundmi duket që po merr një rëndësi tepër të madhe edhe kjo ripërtëritja apo ringritja e shoqërive përkundrejt menaxhimit të krizave. Edhe një herë çfarë ishte ripërtëritja? Mund të më shpjegosh? Do ta kuptoj. Okej, ripërtëritja, aftësia. Po, sepse kishim le të themi sigurinë kolektive, mbrojtje. Dhe kishim edhe kishim siguri kolektive, mbrojtje, menaxhim krizash, dhe një nga detyrat e reja që po diskutohet për t'u atashuar, së fundmi është ripërtëritja, ringritja, aftësia e shoqërive për të rimarë veten, për të ringritur dhe për të ripërtëritur veten e tyre mbas krizave dhe sfidave që ato kalojnë në çështjet e sigurisë. E dashur zonja Sotiri, ka pasur një takim të nivelit lartë ministrave të jashtëm të 30 vendeve dhe është deklaruar që për kohët e fundit kemi parë një rritje të tensioneve që përfshirë Kosovën, si dhe Bosnjë, Hercegovinën me retorikë agresive, reforma të ngjetura dhe aktorë të huaj që punojnë për dëmtuar përparimin, tha sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg. Dhe ne duhet të ndërhyjmë dhe ne ramë dakord për rëndësinë e pranisë sonë, thotë, përfshirë misionin tonë të KFOR-it në Kosovë dhe zyra tona në Sarajevë dhe në Beograd. Si duket, NATO ka filluar të shikojë edhe njëherë rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe të shikojë edhe njëherë atë se çfarë po ndodh, le të themi, në këtë rajon për sa i përket çështjeve të sigurisë. Si mendoni, ky rajon vazhdon ende të eksportojë destabilitet, le të themi, ose të eksportojë pasigurira për NATO-n? E kuptoj. Në fakt më vjen shumë mirë edhe unë ndoqja ministerialin e ministrave të jashtëm dhe më vjen shumë mirë që Ballkani ishte një nga çështjet e cila u diskutua më tepër. Pasi edhe në takimet ku unë kam qenë apo në fjalët e mia, e kam shprehur gjithmonë që le të kthejmë sytë sërish nga Ballkani, që Ballkani mos të jetë një Afganistan i dytë. E pam se çfarë ndodhi me tërheqjen e trupave të aleatëve të NATO-s, të aleancës edhe të aktorëve të tjerë në NATO, i cili shkoi në një destabilitet dhe në marje në vëndit, si kurse dhe ju e prekët pak më parë nga Talibanët. Kështu që është e përërëndësishme që t'i kthejmë sërish sytë nga Balkani dhe të shohim edhe zhvillimet e fundit që ka ndodhur në Bosnjë-Hercegovinë, apo edhe pranin me pajisje ushtarake në veri të Kosovës, të cilat janë sinjale të një influence ende të pranishme, por gjithashtu dhe në rritje nga ana e Serbisë apo dhe influenca që shkojnë më tepër nga ana e Rusisë. Ta kthej pak të rrit, mua më vjen mirë që neve në Serbi prej disa vitesh e kemi kapitullin tonë kombëtar atje, i quajmë në këtë mënyrë, është dhe jata e Serbisë dhe me ta është tepër interesante sepse kemi një bashkëpunim shumë të frytshëm dhe pozitiv dhe kemi bërë dhe projekte të cilat prekin shoqërinë. Një nga projektet të cilat unë të kisha shumë qejf ta saktësoja ishte si perceptohet NATO dhe influenca perëndimore në Serbi. Dhe ishte si perceptohet NATO, opinioni publik dhe influenca e perëndimore, le të themi. Dhe nga të gjitha këto intervista ishte shumë kontradiktore. Në fund të shihej që të gjithë të intervistuarit mendonin që Serbia ka një influencë tepër të madhe, një propagandë shumë të madhe nga ana perëndimore, mbi vlerat perëndimore, propagandën e Shteteve të Bashkuara, por kur i pyetëm, po për NATO-n, a keni të njëjtën influencë? Përgjigjja ishte jo, sepse në televizionet e tyre nuk ka një pasqyrim pozitiv apo real të NATO-s, por në terma negative. Dhe
pyetja është si ka mundësi këta pranojnë që ka një influencë perëndimore, por për NATO nuk ka. Dhe kur vazhdojmë më tej që pyesim, po ju e dini dhe rolin që ka NATO si në trajnimin e oficerëve ushtarak apo dhe në mbrojtjen e pronave publike dhe pronave kulturore më te për manastireve të cilat janë, kanë betur ende në Kosovë, për gjithë atyre është jo, pra asë këtë loj kontributi nuk e njojnë. Kështu që unë këtu e shoh shumë të rëndësishme dhe rolin tim dhe rolin ton si shoqat në ndërgjegjësimin, jo domosdoshmërisht propagandën, normalisht, por në ndërgjegjësimin e të gjitha atyre që është tjeve. Po, domethënë miqësore. Po, në fakt ne patëm Akademinë Ndërkombëtare për para 2 viteve dhe kishim edhe partnerët tanë. Çfarë ka pasur në fokus? Në fokus ishte 70 vjetori në fakt i aleancës dhe 10 vjetori antarësimit të Shqipërisë në NATO, kështu që në kuadër të tyre, unë atë periudhë mbaja edhe detyrën si kryetare të task forces për komunikimin dhe ndërmjet diplomacisë publike dhe organizatës që unë drejtoj, dhe fokusi ishte se të gjithë sfidat që priten në të ardhmen për NATO-n, ku ishim të... Nëse do t'i referohemi edhe sfidave të reja të cilat janë edhe takuar, po, janë edhe takuar, ato kanë një rang të gjë që nga ndryshimet klimaterike, nga teknologjit në rritje të cilat janë destabilizuese, gjithashtu një rëndësi shumë të madhe ka edhe rjedhja apo komunikimi, më tepër pasi një nga domenet e cila është një orë së fundmi edhe nga NATO, është domeni i hapsirës, kështu që edhe ajo merë një rëndësi të për të madhe.